Jeri niste edhe me një hotel të famshëm të Durrësit. Si është optika e pushimeve të kjo? Tashi, me aq sa u shfaq deri në këto momente, mua nga ajo pamja e Durrësit dikurshëm, më mungon. Të mungon? Hapësira e plazhit dhe mungon një shillëku. Sepse janë zhdukur gjithë ato pleva, aq shumë pleva ka pasur, domethënë gjithë bregu. Mbaj mendon në vogëlinë time dhe gjithmonë them sa më kat, një nga më katë vetëm. Ka qenë fantastik ajo zonë, domethënë ajo realisht na mungon gjithë, jo vetëm mua. Kur për kollajlik gjatë fundjavave shkojmë Durrës. Po. Sa fillon ngrohet koha. Aty sigurisht është shumë më komod sepse nuk ka filluar dyndja. Që është aktualisht. Është bërë problem dyndja, gjithmonë përpijesh të shmangësh, thua Ermal kam qoftë të shkoj këtu, po kam frikë mos ka shumë njerëz, mos gjej Tiranën. Është bërë problem i kohës moderne. Jo, është bërë shumë problem. Bregdeti i Durrësit deri poshtë Ngolem, Qerret, ato Qerreti. Zonat e plazhëve të Kavajës që ishin të virgjëra deri para 20 vitesh, janë të bipopulluara, janë të super dendura, sidomos të dy muaj, korrik gusht, por që unë jam përpjekur ta shfrytëzoj para sezonit edhe fillimin e plazhit, sepse është dhe koha më komode, jo ideali i vetë, nuk ka kaq njerëz. Por kur jam ke kjo zona e Bregdetit këtej në Adriatik, më mungon deti i jugut, që e adhuroj dhe që po thuajse çdo vit në këtë periudhën e fundit kemi bërë një pjesë pushimeve në jug. Po kur jam në jug, thash më mungon kjo zona e Rërës. Pas ke një mungesë kur jam aty, janë kombinime shumë interesante, por ne kemi fatin nga që kemi distancat vogla i shijojmë gjitha. Po, është vërtet. Pak ditë atje, pak ditë atje. Shqipëria mund të vizitohet. Shqipëria është shumë komode për të lëvizur edhe për turizëm. Kështu që në këtë lloj muaji është korriku apo gushti muaj tipik i pushimeve në familjen tuaj apo më herët? Tipikisht edhe personalisht kam preferuar 15 korrik, 15 gusht. Okej, ka ndonjë histori pse se gjithmonë familjet shqiptare kanë një sherr për këtë 15 gusht. Ka një histori kur ne para ndryshimit të sistemit shkonim 15 ditë dhe bësh një luftë shumë e madhe për gjetë në i gabin nga ato me drasta, për të marrë dhe në i dhomë të vogël, se të tila ishin kushtet, me shumë vështirësia jo siguroshe, por ne e kishim të fiksuar që do shkonim një 15 ditë që pa tjetër, dhe zgjidhim 15 korrik, 15 gusht. Kur filluam të ashi adoleshenca, në fillim i rinis, unë vitet e fundit gjimnazë, fakultet, preferoshe turizmi. Dhe ishte niveli më i lartë që mund të shfrytëzohej për kohën, gjithmonë Durrës. Dhe duke u angazhuar dhe vetë personalisht për të qitë na i lek plus, dhe që unë me ti vla ta bënim vetë atë 15 ditë tjetër, mos i ngarkonim prindrit, arrinim, do me thënë, ta menaxhonim këtë gjithë, dhe shkoshim dhe 15 ditë turizëm, dhe 15 korrik, 15 gusht, ishte, do me thënë, periudha më e preferuar dhe më e frekuentuar e plazhit, si pas traditës. Tani, e the, mes epokave, Den, e mendon 10 sekonda se kur ti dhe Fladja, vajza jote e bukur dhe simpatike dhe shumë e zgjuar, të të merë një leje për të pasur një gabin të caktuar, i ke mbyllur ndonjëherë syt të mendosh ato pushime? Nuk e di se sot mes luksit, resortit, vendeve më fantastike të Europës dhe botës. Jo, sidomos me Fladjan që gjithmonë do hotele, shef hotelin të parin. Në qoftë se hoteli është i bukur, do shkojmë te ai vend, se nuk intereson as deti, as mjafton të ketë një pishinë të bukur dhe të ketë jetë i lartë hoteli me... Po që jo, nuk e kam menduar. Janë pushime siklet për një nënë të një vajzës, a vajti Fladja? 8 vjetë. 8 vjetë, po ndoshta edhe më herët? Shiko, mendoj sikleti im do filloj 12, që nuk do jetë më falas. Dhe fillon lapsi. Se deri tani i kam të në. Po deri tani Ermal ke në ka shiu qyli, që nuk kemi që të bëjmë. Falinderit për dozën e sinceritetit. Ne pasa që s'kemi fëmijë fare, kosta e madhe është Elsa tani. Qyr pa qyr, ne si ta bëjmë të halin ton. Si e ka Elsa të ndarë në ndjen e pushimeve? Është shumë interesant këtë cikli, se më kujtoj Laila kur tha që unë dhe im vla, filluam të punonim vetë pastaj, se donim që të kishim atë lirin tonë. Dhe këto fazat i liris janë shumë interesanta, se deri një pik jenë regullti me familjen, po kujtoj për shumbull fazat e gjimnazit ose fazat e fakultetit, që nuk kishen gati ambaj, si s'kishesht bëje në fund ditës, dhe normalisht dëshkoja aty të estrofula jote dhe do...
do planifikoheshin. Pastaj vjen një fazë tjetër që duha të lirin tënde të pakushtëzuar, shkon me shoqërinë, zgjedh njerëzit me cilët do i kalosh pushimet, edhe do pak për shkak të kësaj lirisë do që ti ikësh po themi në thonjza familjes. Pastaj do të kthehesh prapë, ka pa jo nostalgjia e atyre viteve që ke kaluar. Janë ca faza të çuditshme me thënë drejtën, se shumica e adoleshentëve të rinjve mendojnë se ti bësh pushimet pa familjen, po me njerëz të tjerë është një liri absolute, një ndjesi fantastike. Mund të jetë. Në qasje personale, më shumë pushimeve familjare apo 2-3 vajza, shokë, shoqe apo vështirë të mblidhen kur ata. Unë i bëj të dyja, por jam pak partizane e kalimit të kohës cilësore me familjen. Duke qenë se i kam dhe larg, edhe po edhe afër ti kisha. Se me punët e sot nësë kemi luks të bëjmë një muaj pushime sa ka bërë Laila atere, se 15 vjetë jala po të da radio dhe të ty dhe mua. Mua po, thonë këta ta BC zëm japi një muaj se kam gjithë sezonin që jam duke ngordhur live, po nuk e di në radio nëse po do mund të marrësh një muaj. Jo, jo. Se Laila kështë diskutime vete, 15 vjetë apo një muaj. Dersa ishim student, se kur filloj puna dy javë që ishte i stafur, nuk ishte nga lushe fare. Si doj që të jetë, unë nuk e di pse, ndoshta jam edhe në një fatë saktuar, emocionale, nuk e di, po jam shumë pro kësaj që të kalosh kohë cilësore me familjen. Kohë cilësore me familjen. Me të afërmit, me njeriu në zemrës, me këtë duash ti, do kalosh kohë gjithsesi. Po, prindrit, familja, pjesa e ngushtë, bërthamë e familjes tënde, është edhe nuk është gjithmonë aty për ty. Se për shumë, mami im është në një fazë shumë interesante tani, thot, mua mos më logarit, shko me fushime me këtë duash. E kam darë mëndjen. Mirë, do t'je që lukë, se ka shumë goca që thonë, ku ta gjejtë të libertan, apo jo? Është dhe fazën, mua s'ka problemet, po si bërë pushimet me mua, vazhdo, thot, më ka dhe fakt, mama gjithmonë janë dashamirë se ndaj gjdo vendimarje. Lajlë, për mëndet që shtjene legve në atë kodhe më përqeo, po edhe sot të bësh pushimet të mira, jemi të katër në një mëndje që kushtojnë. Edhe në Shqipëri, po edhe i ashtësaj. Do të na duhet ndoshta si klim personale që se cili prej nesh çdo muaj të heqit ca lek më njën për verën, apo e vështirë të mendosh ai gjatë? Ja, pa tjetër, po s'dite të administrosh të ardhurat e tua, s'ke gjën të rezi, jo vetëm për pushimet. Të mos të pushimet në qershor, s'kemi gjën për korikun. Po për shdo gjën, jetë. Aty pastaj je i dështun, qofse nuk... Ka qenë një kulturë personale, menaxhimi lekëve për pushime? Ka qenë. Ka qenë, dje, nga që vetë sistemi të ofronte shumë pak mundësi, pushimet ishin qefi më i madhi vitit, një lumëturi e pa parë që me zorë priteshe, dhe që sigurisht duhet të administroje me kujdes të ardhurat për të ndarë veç pushimet. Po kjo lloj nevojë unë besoj që s'ka lidhje thjesht me ndryshimin e kushteve nga një sistem tjetrin, sepse sido që të jetë, edhe pse sot kemi një mënyrë jetese krejt tjetër, edhe mundësira krejt tjera, pa tjetër, të ardhurat duhet administrohen, sepse ke nevojë edhe për përditshmërinë, po duhet planifikosh në gjykimin tim dhe në praktikën time në avancë edhe pushimet. Kapim oferta më lirë nëse i bëjmë doshta në krye të majit, më trego pak, tjerë pasere lëvizë dhe me Fladin të pashë në disa pushime në Dubai para disa javëve, si është menaxhimi online? Unë jam binjak, kështu që nuk mund të planifikoj shumë muaj më përpara. Që kemi i thoj. Dhe doja të ta thoja në fakt. Por që unë mundohem këtu në Shqipëri të paktën më duket... Se ka një debat në Shqipëri shumë shtrejnë, jugu masakrojë për shumë, por mendoj që është një zgjedhje personale. Dhe në Dubai... Mosa vetën atje ku bën 5.000 lek, mund të ashtë tek cepi erë malit një vezë më lirë. Më duket pak si një bad marketing kjo e jugu të Shqipëris. Jo, së është bad marketing. Se di, unë fundjavën e kaluar, dy fundjava më përpare, isha në Sarandë, dhe po të meri e gjithë atë lungomare në Sarandës, të gjithë restorantet kishin jetin të shmim, dhe ishin makarona 18-20.000 lek, që nuk është normale për trokat shqiptaret pakten. Por që gjithësi unë, kur planifikoj pushimet, më ka rastisur që me agjensit shqiptare, sërse i kam njohur të gjitha... Të bëhen palë në përmjetësuse në këto rastë? Më bje më lirë me booking.
Dhe i rezervoj vetë bileta dhe hotel dhe çdo gjë tjetër. Ka shumë veta në fakt që ja kam parë tani lezetit rezervimit të drejtë për drejtë, jo më nëpërmjet agjencive. E ke ndjerë ti Elsa këtë, je njëri që varesh nga ofertat online, do të dish më shumë se ç'thot një ofertë apo për shembull Laila ka qenë vjet tek X Resort dhe eksperjenca e saj të bën ty të shkosh atje. Beson më shumë tek ofertat online apo tek raportet miqësore? Laila ku ishe ti isha në këtë vend? Do shkoj edhe unë sa ti u bën nami. Besoj që është më shumë eksperiencë personale, në kuptimin mund të ketë shumë njerëz që janë të kënaqur me booking, që shkojnë edhe e bëjnë atë prenotimin e tyre para prakisht e tjerë e tjerë, por është edhe kjo pjesa tjetër dhe që sigurisht ekziston tashmë prej vitesh, që njerëzit kanë një eksperiencë shumë të mirë diku, referenca personale. Referenca personale, ose kanë shkuar historikisht në atë vend dhe nuk e ndryshojnë me vite tashmë dhe vazhdojnë shkojnë aty sepse duke qenë edhe klient le të themi preferencial në këtë pikë, ti e di që do shkosh do gjesh të njëjtin ushqim, të njëjtin shërbim, të njëjtin vend, se vendi fizikisht gjeografikisht nuk ndryshon, vetëm nëse ka plas një pallat aty, po në që, si padashje. Por besoj që edhe kjo e dyta nuk është e keqe. Pra ka njerëz që me vite të tëra i bëjnë pushimet në këtë mënyrë. Lala, nëse thot djali Ermali ka qenë vjet dhe janë kënaqur, janë këto disa referenca që ty të bën të thuash po, apo ti thua secili ka të rrezikët e veta, tekat e veta, merraqet e veta, si është një po për të thënë që do të shkojmë atje? Kur e ke fëmijën në moshë të pavarur, është një avantazh shumë i madh. Sepse ata hikin me shoqnin, e gjujnë gjithë terrenin, lart e poshtë, edhe vjen telefoni, thotë, oma, këtu është fiks për ty. Ja vlej 5 ditë, mos e zgjat. Kape i frenë, merë. Kështu që s'kam nevoj asë për booking, asë për gjujt në për internete. Të pak të në gjithë këtë vite dhe fundit, u bënë ndoshta 7-8 vite dhe fundit, kështu e kam zgjithë. Kryojt edhe si një loj rjeti postaj kjo, se shkon kështu. Pra nëse ka shkuar Ermali, Dena, të gjithë kemi shkuar dhe me kënashur. Se ju lidheni me njëri tjetërin, shoqëria, brezi, gjdo gjënë sekond ju e transmitoni, edhe këto që thotë, konstatimet, për shumë dhe rritë shmimi këtu, se gjdo gjë njifet, Shqipëria ka edhe këtë avantaj dhe disavantaj, është vënd i vogël dhe dhjetë sa ka qënë vjetë, sa ka qënë para 6 muaj. Ok, bumi për të aratisur, Laila, në Turqi, Turqia gjithmonë ka qënë shumë e kërkuar nga Shqiptarët, po tashmë edhe Greqia, Malizi, je partizane aratiseve, qofte për faktin, jo se nuk e dua Shqiprin, po se kam nevoj psikologikisht të aratisem nga këtë vënd. Ta shi, duke qënë se unë jam Margo Gja dhe ma të feqë quhet politik, nga ka interesuar që... Unë thashtë, do shtë të dalësh pa nga politika, se nëse do përmësh në politik, e di që do thuash. O, ku ka si ty, më shqipja ime. Nga ka interesuar a i turizmi patriotik, edhe... Turizm patriotik të jep një makaron atë 18.000 lek. Bravo, këtu s'jam dakord, ta shi. Edhe shërbim skandalos. Dhe këtu i them ati turizm patriotik, qao. Këshu që... Unë t'i kishtë të një gjë tjetër, po ishte më e moderuar. Jo, i shkoj më shumë lajnë, po pak edhe në kune politikës. Në këtë kontekst, do me thëmë, duhet bërkujdes. Sepse abuzohet, ka plot të raste abuzimesh, dhe të gjithë e konstatojnë kolaj këtë gjë. Përsa i përket kapërcimit kufirit, unë besoj se gjithë kemi nevoj në statet saktuara tjetës për ta bërë këtë eksperiencë. Unë e kam bërë personalisht të Gogja, do mos në vitet e para në basë ndryshimit, duke shkelur gjithë o plajët kryesore, që ne i kemi më të kapshme, pa tjetur Turqia, Greqia dhe vëndet ndryshme të Europës, sepse është edhe kuriozitet, është një shkëmbim kulturë, ke nevoj për një gjë, pastaj duket njeri u vjen në moment ngopet, dhe nuk është tërheqje shumë e fort ajo. Unë të pak të në këshu e kam përjetuar eksperiencën time në raport me pushimet. Po, që edhe njësaj gjëra që edhe si politikane, ke thënë drejtë që i ta marri, si kur këta tanët, kolegët e mi të ishim bledhur bashkë, mund të akishim bërë, se ne ndoj njerë që dhe në marrë zi, sa gjëra shumë të vogla në duken parajs, që mund të ikishim bërë me ko në Shqipëri. Shumë e vërtet, politika në gjykimin tim, në administrimin edhe në fushën e turizmit, në këto 30 vite është totalisht e dështuar. Dhe është një përgjegjësi, edhe unë sigurisht nuk nguroj fare të maj edhe pjesën time të përgjegjësisë, po ka qenë edhe keq menaxhim edhe pavësi në
mirë organizimin dhe mirë drejtimin e resurseve tona natyrore që janë fantastike, na ka falë perenia çdo gjë, na ka dhënë në një territor kaq të vogël të gjitha bashkë, detin, malin, lumin, liçenin. Sa kemi thënë, sa gjynase i kemi në Shqipëri dhe jemi jashtë Shqipërisë. Do të thënë na ka beku perenia për këtë pasurinë natyrore që na ka dhënë. Kemi një defekt shumë fort që nuk kemi mendjet njerëzore të duhura. Të mirë përgatitura për ta mirë kontrolluar dhe menaxhuar gjithë territorin ton me gjitha resurset e tij, por në raport me turizmin ne jemi totalisht të dështuar si politik shqiptare, si politik bërës dhe vendimarës, dhe është një kombinim, jo vetëm i politikës lart, i qeverisë qendrore, por edhe pushtetit lokal, sepse unë gjykoj dhe nga eksperjenca ime që është abuzuar rëndom në radhë parë nga pushteti lokal, në keq administrimin e gjithë territorit bregdetit tonë, pjesë bregdetare. Në të gjitha aspektet, me ndërtimet, me betonizimin, me një tmerr pa fund. Ka zona të caktuara të shumë po tani në Golem apo në shkëmbë kavajës. Na dhëm, sinqerisht, na dhëm kur i shohim sepse ne jemi brez që i kemi përjetuar edhe në një naturalitet krejt tjetër. Po jemi vonë dajla apo mund të rregullohen ekuilibrat? Në një territor shumë të gjerë jemi vonë. Jemi shumë vonë. Sepse nuk ç'bëhet dot gjithaj betonizim pa kriter me një babzit të tmerrshme të atyre që kanë dhënë ato leje, që i kanë dhënë për interesat e xhepave të tyre 100% dhe që uroj që të vijë një ditë që ti vjellin ato që kanë uzurpuar dhe ato që kanë gllaburuar për të pasur këtë vend edhe një sistem me efikas drejtësie dhe për të pasur një ndëshkushmëri sipas meritave të kujdo për çfarëdo që bën raport me administrimin e fondeve publike. Por që unë konstatoj se ne me këtë vit bregdetare kaq mrekullueshme na mungojnë edhe këto resortet, një resort i kompletuar si gjendet kudo, domethënë edhe në Struk çkosh ke resorte fantastike sa po kalon kufirin. Sepse tu duhet mendosh për dhomën, pastaj kush do gatuaj, hynë loj mami, hynë loj kuzhina, mami po dua të gatuaj të marë pushimet e mia. Sepse janë private ato hotelet e vogla, në një hotel. Ndoshta se për qenushimi aty, do duhet të lëvizësh prapë dhe ty pushimet të bëhen pastaj një stres më vete. Investimi pa organizuar në gjykimin tim, nuk ke një resort të mirë fillt, nuk ke linjë hotelerie vërtet të standardizuar. E vërtet është kjo. Edhe të mirë organizuar, për sa i përket çmim cilësi raporti është katastrofë. Shpesh herë. Resortet ku ke qenë në Turqi më së shumti apo ke lëvizur? Kam qenë në Turqi. Unë di që ka një klimë apo botë çdo bësh në resort, por mendoj që është çështje personale. Unë kam qenë në Turqi kur goca ishte e vogël. Kam shkuar në Turqi kur ishte goca vogël, se nuk e çfarë bën me një fëmijë të vogël, nuk bën dot turiste, ndërsa tani që është rritur, normalisht ajo ka më shumë qejf që të lëvizit, të shofi qytetet, të shofi njerëzit, të shofi qendra tregtare, fiksimi i jetës. Edhe po që Turqia raporti çmim cilësi është shumë i mirë. Tepër i mirë. Je pro resortit për shkak të ushqimit, për shkak të shërbimit, për shkak të aktiviteteve kulturore që bëhen atje. Ushqimi, rehatia, relaksi që merr te resorti, thjesht ty nuk të duhet ta marrësh atë kuletën me vete. Elsa, një buxhet për pushime të mira në optikën tënde, se e mira jote ndoshta është e keqja ime, po në optikën tënde këtu në Shqipëri është shumë e vështirë të vendosësh një buxhet caktuar, prandaj bëjnë shumë mirë ata që ikin edhe zgjedhin qoftë Turqin, qoftë Greqin, nuk dua të bëj as kontrapedalin, as njeriu që del gjithmonë kundër gjërave, po ajo që përmendi Laila është parë në raport me gjithçka që bëhet në këtë vend me turizmin, më kujtoi një foto që pash në fundjavë në Facebook, që kishin vënë tek Epirodonit një tabelë gjigante ku përmendin çmimet për hyrje, do të thonë, je aty ti diku dhe duhet hysh, pastaj ke dalë privat dhe ke Epirodonit me siguri. Jo, po sigurisht, por çmimet ishin si menu. Dhe kishte çmime edhe për të bërë foto dhe video aty. Imagjino pjesën tjetër të gjërave. Po ku do të thënë ishte? Ja administron privati me. Patjetër. Po të shkoj unë tek Perodonit me Fladjan, bëj reels, duhet të paguaj 120.000 lekë. Vërtet? Po shkon aty. Ku ishte çmimi? Nuk e di ku shkon tani, në tabela ishte në krye. Jo se ka.
prit faturat për këtë gjë. Po, dikush duhet jetë aty, unë vetëm ta bëlim Facebook pash. Se unë dhe Lala që kemi out of Cape of Rodoni, po nuk kemi duar të gjë. Duam të bëjmë emision të Cape of Rodoni, sa do paguajmë? Vërtet që janë këto çmime 20000 lekë për shkak. Njerëzit që janë kulmuar fotografin, besoj që nuk kanë gënyer dhe nuk kishte asnjë Photoshop as diçka, ishin të lemerisur domethënë. Dhe ka një fenomen tjetër shumë interesant. Njerëzit që në këtë vend kanë një lloj statusi publik edhe kanë një lloj ndikimi, pra kanë fuqinë të ndikojnë të tjerët. Okay. Kur shkojnë jashtë, blogger, influencer, personazhe publike. Jo, personazhe publike. Okay. Blogger, influencer nuk është as profesion as po kanë një, domethënë, ju sulën nga ana tjetër publike, pse shkon ti atje? Dhe kur ata i bëjnë pushimet këtu, ka prap një sulm që pse shkon ti atje, sa atje bën makaroni 18000 lekë, pse nuk del jashtë? Do sallata 10000 lekë. Hyp në listë, vit nga listë është kjo punë, por në momentin kur vërtet gjen shërbimin, çmimin i cili është i përballueshëm, edhe atë kënaqësinë të asaj që quhet pushim, se në fund të ditës unë personalisht nuk jam njëri që më pëlqen të marr mal të thën kështu, pra nuk jam shumë aventurave. Për aventurës, do të bësh pushime relaksi. Duhet të bëj pushime ti shijoj, të çoj ato kocka në vend ato ditë që jam pushim, diell, detë të gjitha me radhë. Pastaj për aventura, muhabet tjetër, kemi fundjavë, kemi. Tani dalë ne kur na thon me pak shalçi, e speca e çik djath, thon ore zelezia këta apo jo. Ndërkohë ju e prindrit tan kanë jetuar shumë mirë dhe me pak shalçi, djath e speca të skuqshme. Tani ekzibicionizmi fillon të shampanja. Tani o jemi ne keq me shijet, o ju keni qenë shumë mirë, ma shpego pak të luftën e domates, specit, shaqinit, bostanit. Sarat, ishte të bio pak. Ju shumë të lumtur. Po, kene domatja që të dhe kishtë një lumturi fasata. Edhe më tepër se kaqë. Kur dijeshe, se dhe në shkoshe në dijo vetëm 15 ditë në vitë, për së loshë 3 ditë e para, që ishe me domates. Êshtë me efikasë kosje? Kosi dhe domatja ishin dytë para që i rekomandoheshin. Tani kanë qenë qef nga halli, apo vërtet mund të bësh qef edhe me gjëra minimale? Ne kalamaj, po kur të vite miza ke domatja, ngrime, kur rrimi që të merim me i matë dhe rrishin a bëshim fres, sepse kushtet nuk perceptohen do të thotë se si kanë qënë, por që sigurisht, do me thënë, thjeshtësia e jetës e mënyrës jetesës ka avantajet e saj. Se ne po qeshëm bashkë, po përndë batuta, po ka dhe shumë familje shqiptare që ndoshta as nuk kanë luksin të kenë 15 ditë pushime shqiptare për 1 milion probleme. Dhe unë nuk e kam pas të luks deri vonë, nuk kisha 15 ditë pushim. As një, as privati, as shteti që kam punuar, nuk ta ofronte 15 ditë pushim. Maksimumi që kam pas është një javë. Tani, më në fund, po respektohen të drejtat të mija si punojnëse dhe kam 4 javë pushime. Jo, jo, nuk po flasë për rasti konkreta apo për bugjetin të, po them që ne bëjmë shaka, po ka shumë familje shqiptare që asë nuk e kanë parë prej vitesh për shkak të vështirësive ekonomike. Dhe unë prandaj shkova tek djathtë, domatja, në kuptimin që ti japim një shpresë aty njerëzve që edhe me pak gjëra mund të shijojmë pak diellin dhe detin. Shiko, pushimet bëhen sipas xhepit të ngordha se e kanë bërë. Le, jepi. Një fjalë të vogël. Pushimet bëhen sipas xhepit të gjithë secilit, ky është muhabet tjetër. Ne këtu nuk po flasim për pushime me ekzibicione, me shampanja, me gjëra. Unë mendoj që ndonjëherë gjërat funksionojnë edhe si prej natyre. Pra, jo pa shkak në verë ke shalqirin edhe çdo lloj fruti tjetër që është i ujshëm në 90%-shin që të hidratohesh etj etj. Le që lexova që shalqiri kishte edhe të ndihmon në nxirje, domethënë sa më shumë konsumon dhe rri në diell, shalqiri bën atë efekt. Tani, por nuk jemi në kohën e Lajlës. Tani nëse ti ha nuk e djath del meme në Instagram. Tani, edhe po është edhe gazi botës, ja thëve që të masakrojnë online. Shikoj se gazi botës, ke pse bësh se në fund ditës ti po marr një produkt. Për ata që rrinë në sofë para. Tani ka kjo moda që bën piknik. Kështu që prap mund të hash atë djathin, po e prem me kubik, nuk e merr me tas. Që të ngjash kështu. Që të ngjash si klesi. Të dukesh pak më modern. Do të bësh foton për Instagram. Po, do bësh foton për Instagram. Jemi në epokën e fotos Instagramit, po, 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 një Laila edhe në diskutimet për shpi. Dhe ka një ndikim shumë të madh social Instagrami. Jashtëzakonisht madh dhe shpeshherë artificial. Sepse në pjesën ndërmuese, ajo që shfaqet aty është kamufluar, është rregulluar, është kuruar, nuk është realitet. Po unë shoh në diskutime shumë jargon, edhe për një byrek në mëngjes,
ty të mund të hajë dhe ta konsumosh, por për shkak të impaktit social nuk e vën dot një gjë të tillë. Shiko, ka edhe një moment tjetër i cili nuk është fare. Nëse ke ngrënë në plazh, jo, kam ngrënë, jam kënaq. Nga... Jo, më fare. Jo, fare. Jo, jo, mos më vjen më. Unë nuk përfitoj për byrekun tënd. Unë nuk jam fare njëri me komplekse në këtë drejtim, por duhet dim të diçka. Instagrami është aty, por nuk është aty për të nxjerrë çdo gjë nga mëngjesi deri në darkë. Do të thënë njeriu s'ka pse kompleksohet se mos e nxjerr. Haj, i qetë, pushoj i qetë, po pra. Pastaj, unë ta thash dhe në fillim, është komplet çështje se sa aftësi ke, ose mundësi, më falë, sa mundësi ke për t'i bërë financiare. Dikush i bën mesatare, dikush i bën bimesatare, dikush folëm dhe për kategorinë që fatkeqësisht nuk kanë mundësi as bën pushime edhe për çështje financiare, jo se nuk marrin dot. Tani, unë jam për pushimin që të pushosh të knaqesh, ta shijosh, se si e vendos ti, po të paktën ta shijosh, nëse ty të shijon të hash shelqirin, të hash frutin, të hash bukën, djathin, specin, të bësh çfarë të duash ti, bëj haj, shijoj dielli, fal Zotit, na e ka fal Zoti 365 ditë në këtë vend, po nuk dim ta shfrytëzojmë apo. Tani, të kuptojmë shijet personale, meni pak tabela dua apo s'dua, përgjigja dua apo s'dua, regjia më ndihmon ndoshta edhe me split që të shohim se si gocat e studios e kanë ndarë mendjen për pushimet e këtij viti. Dua apo s'dua është përgjigja juaj. Dua apo s'dua që pushimet e 2021-shit të jenë më të mira të 5 viteve të fundit. E keni objektiv? Dua, dua. Që kanë të treja, Ermale, kena nda menin, harroje. Dua apo s'dua që pushimet e kësaj vere të keni dominancë aromë Shqipërie. Pra të jenë më shumë made in Albania. Zdua, dua... Po e mbaj dhe për këtë ratë. Si politikanë, për këtë ratë. Se, e boqë. E kuptuat, Lajle, në morën vesh. Dua apo zdua që pushimet e kësaj vere... Pra, jemi të sinqerë. Që pushimet e kësaj vere, dua apo zdua të reklamoj me pa tjetër në mediat sociale. Qëllim më vetë, no, të jenë që po në atyre. Qëllim, zdua, zdua, zdua. Dua apo zdua që në fund të çdo diskutimi të vendos unë ku do të shkojmë këtë verë? Zdua, zdua. Unë vendosë që vendosë që vendosë që po vendosë që gota tha në mori gjumë, jermal, humbi autoriteti. Dua po zdua që të ble sa më shumë aksesore o rendi që lidhen me vëndin ku do të pushoj. Jo më ja. Zdua, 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 nuk jeni të fiksuara me këto detaje. Jo, jo, kisha i magnetit e frigoriferit. Magnetit frigoriferit, një afton ashtë. Të pjotësojt harta. Dua po zdua që miqë më të afer të më pjusin gjdo ditë, ku je, po knaqesh, si po shkon? Zdua. Zdua, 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 ju bezdisin, që kemi njësoj. Dua po zdua që muzika të jetë shoqërues me zë të lartë të pushimeve të mija. No, është një tmerr i papar. Tmerr? Apo. Ka pasur pushime Lala që t'ka ardhur majtundës për shkak të muzikës. Të tmerrshme, gjithë bregdeti shqiptar ta heqin trurin me ato tallavat që nuk pushojnë dhe unë jam detyru ka marr policin, kam njoftuar se tash ka dhe orare të takuar. Kanë thënë zonjë. Jo, kanë ardhur i kanë ndërprer. I kanë ndërprer? Absolutisht po, po duhet ta bësh pronata punë ti kanë menja, nuk e menat. Më thon ai pronari atik lokale që po na ndek tani, Lala ta ka bërë. Mos më thuaj të them, po nga Lala e ke. Ta di shru. Një vesh ku pushon Lajla këtë vit, që mos më bjullin bizneset, se ka akoma pushtë Lajla. Jo, kam drejt gjithë qytetarët të ankohen, sepse është ora e faktuar, edhe duhet të ndërprejtë. Nuk dëgjohet disko gjithë nga mëngjesin darkë. Dua pos dua të informohem për çdo gjë edhe gjatë pushimeve të mija, sidomos lajmet që janë në mediat sociale. Jo, s'më interesa. Jo, s'doni fare? Duhet ta fik telefonin, mësisht. Dua pos dua ta teproj me alkoholin, se fundja pushime janë? Zero alkohol. Dua? E vërtetë të ngordha. Lajla është në rregull, s'ka, s'dua. Ti je kështu? Kur jam me gocë. Kur jam me Elsën dhe Ermalin, e pini ju, Elsa ti, që do ta teprosh, nuk e besoj dot. Nuk e besoj dot. Si është Elsa në shëmëndurinë e një natë vere? Unë nuk pi alkohol. Por? Bravo, bravo. Jo, nuk pi alkohol. Por? Ama, për pushime, me që merë di pyetja dhe... E to njëri u tha njërë në vitë. Po njëherë të vetë me mund të bëj që të dehem edhe të filloj të qeshë si budalaqë. E kemi të qarë, të qeshu, me kërcim? E kam si pas gjendjes filestare në të cilën ndodhë. Nuk rref njëri. Pra, jo. Jo, oke njërë. Pra mund të dehemi bashkë njërë në vitë. Pra nëse jam mirë, filloj qeshë. Oke. Po nuk besoj se qaj, se... Dua apo s'dua të zhdukem diku dhe askush të mos di asgjë për pushimet e mia, janë vetëm të miat. E, po që keni fantastike goca të treja, duam të zhduken, dhe unë të një mistres i jam, ku do zhduken së verë. Goca ku do zhduken i këtë verë, keni darë mëndin, Elsa, ka një vetë i marë. Akoma jo, nuk e kam kështu. Akoma? Akoma? Akoma.
Unë pushimet e mëdhaja i bëra në Dubai, po të ki në Greqi. Në Greqi. Ja vlente Dubai? Besoj që në Shqipëri. Ja vlente shumë. Ja vlente dhe për të jetuar. E shumë i Laila, e morë disa pushime në Dubai nga sugjerimet. Ju falenderoj shumë që ishit në program. Falenderit, Laila. Falenderit dhe pushimet bara ditë. Kënaqësi, mirë se erdhe. Mirë se erdha. Telefonon nga Tirana, nga telefonon? Ja, nga Lushnja. Nga Lushnja, po që bëhet në Lushnja me vapë? A, për si patrioti jemi, të juve nga Berat jeni. E, aty afër, pa tjetër, Lushnje Beratha, për 30 minuta jemi në regull. Si është koha në Lushnja? Vapë, në ndyte. Vapë, këtu në Tiran, pati disa pika shiu që ranë bi qelqë. Pati shi sot në Lushnja, po fare? Ja, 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 këtu, shatë ku jam una. A ty brenda, tha, mirë, me shalqin si jeni në Lushnje këtë periull? Mirë, pa, mirë. Mirë. Do të luaj me fjalët, me kineman, me personajin, apo me lodin? Me kë? Me filmat. Me filmat. Kërë rrëve kaluar janë? Ja, ti shojmë regjia këtë do të vendosi. Jepi regjia, filmat shqiptar në ekran. Dhe dëshire kooperativiste. Shoku kryetar. Shoku Lushnjar, më lërë të them diçka. Dyja gjetur, cirku në fshatë. Atër, është gjetur, bardhësia dhe cirku në fshatë. Mungon vetëm filmi dytë. Unë do gjetë dasën e shtyrë. Ore ti, i keno një mëndje për dasën, se s'ka mundësi tani. Po, në mëgoja. Po, goja, po pse, beqarje ti? Po. Do në një gocë nga Tirana, se e kthej për mbysë emisionin unë. Më thuaj si e do gocën, moshën, punën dhe ta gjejmë në sekundë. Nuk vi gotë të qytetit fshatër, man. A, mos i para gjyko, se ndoshta do ndonjëra të bëj foto në fshatë. Për foto vinë tërë, po për gjithë tërë. E, kokën lartë, ti jesh krenar për fshatin, se s'ka si fshati, se në fakt ti e ke gjetur. Dasë ma e shtyrë është filmi që na ka munduar këto 3 ditët e fundit. Ja, uri fokusohemi se u që fokusove nuk e dido, me thënë nuk të paret në 2021-shën, barësi, dasma e shtyrë dhe cirku në fshatë. Mos me ndoni që une ishtë njërës nga puna, ore se i kam shok e kolegë. E, Lushnja, kur të vishë në Tiran, për inat të gocave që nuk e duan fshatin, do të shkosh mes kalas, do ha një drekë. Do hashme, e di veti, 2000 lek nga Latxoja Tiran për shëndetje, faleminderit, më thonë qunë atu në studio, mos arro shalqint me vete, por iku. Gjithë të mirat, faleminderit qunë për telefonatën. Disa mi që më kanë shkruar në Instagram, a është loja e melodisë muzikore e kolonës zanore, pa tjetër që është, më jep regjia të lutem, ndajemi splitë dhe gjojmë pak kolonën e re zanore. Është pak e transformuar, por vëmë mendje në ekran. E dhe gjojmë tani. Është shumë e thjeshtë, edhe pak fare. E heqim sepse bëhet akoma me thjeshtë. Ajo që farë ju duhet të bëni është të më thoni titullin e filmit ku kolona zanore është përdorur. Telefonata është gati. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Një tjetër zotri, mirë se erdhe. Jemi në Tepelena, Iliri. Ajde, Tepelena, si është koha në Tepelen? Ja kaloni. Mirë, ju me shëndetë si keni qënë? Mirë, mirë. Cila është gjëja më e bukur që bëhet në Tepelen gjatë verës? Gjëja më e bukur është... Hamo? Të pushosh. Të pushosh, Ermarta, ku ka si pushimet? E keni darë mëndje për këtë verë ku do të shkoni, apo akoma? Me kismet. Me kismet, zotit. Do të luaj me filmat, me fjalët, me personajin, apo me melodin? Po... Me filmat njështë. Atër prit që të ndoshta ke pasur hapsiren duke ardhur në studio, sa po zbulua barësi, das me shtyrë cirku në fshatë. Tani ti do thua Shermal, unë telefonova dhe nuk ka filma. Ka filma të rinë që i shojmë tani. Po. Hajde, ore. Thank you.
shumë njerëz mendojnë që kur zbulohet loja e parë nuk ka një të dytë. Këto ishin tre sekuencat e reja filmike. Arritet të dallosh ndonjë apo? Po, te fundit të shtom ka rëshët të ti më duke. Unë jam aq mistrec sa që e ka vendosur Kastile që ti të mendosh që është Tomka, por në fakt jo. Të përshëndes, falinderit e Pelena për telefonatën, të uroj gjithë të mirat, me që regjia e kishte me qef, se ndonjëherë edhe ata Ermal Helbete duan të vendosin personajin në ekran, të shojmë pak personajin në ekran, me që e vendosëm kështu rastësisht. Hajde regjia, është aktor shumë i njohur, shumë i dashur në Shqipëri, por nuk është shqiptar. Ta shojmë pak personajin që lançuat, okej. Okay. Tani kam betur të them vetëm emrin, se është ai gjigant dhe ai shumë e doni këtë personazh. Telefonata është gati, alo? Përshëndetje. Përshëndetje. E treta e vërteta, a do jesh ti fituese, kryzojmë gishtat, me kë po flasim? Tirana. Nga telefonon? Nga telefonon? Nga Tirana, Tirana. E kemi marrë ne një vendimarrje në familje ku do të shkojmë apo akoma për pushime? Akoma, shtetet e koma. Po je brenda Shqipërisë apo jashtë Shqipërisë? Pas mundësive, një ndryshëve jashtë të shojmë. Të shojmë. Me çfarë do të luaj? Me fjalët, me personazhin, me filmat? Me personazhin. E shojmë edhe një regjia, ndoshta personazhi është pothuajse në zbulimin e ti, është aktor shumë i famshëm. Aktor, kujtova se ishte personazhi që ishte javën e kaluar të premten, që ishte një gop. Eva Longoria, u zbulua Eva Longoria. A, okay. Nuk ka... Do të jemi me fjalët. Hajde shpirt e shpirt me fjalët, ta japim këtë mundësi, duke qënë se mendoje se do të ishte Eva Longoria, po punë madhe fort, për 10 sekonda, do më thua 7 fjalë që nisin me gasi garushde, për shëmbëll 3, 2, 1, pa çfat. Garushde, gara, po në një garë, në një garë ka shpejtësi. Të përshëndes për qafime. Gjithë të mirat, faleminderit shumë. Duhet të përshëndesim e të falenderojmë gjithë miqtan. Sla Gjoja brenda Kalas të Tiranës, faleminderit Eri për kuponin 2000 lek, faleminderit shumë Bora Zental Studio për kuponin 5000 lek për shërbimin dentar. Faleminderit shumë Shtëpia Botuse Peki, por mbi të gjitha lëvizjen pak se ka lezet. Dua të falenderoj shumë edhe Bulgarini Albania që mundson veshjen time. Gjeni si gjithmonë tek Top Tani Center dhe Ring Center. Faleminderit Bulgarini, faleminderit Stefano. Ne do të takohemi nesër në orën 16. Kalofshi bukur. Thank you.